Një grup prej 8 personash të cilët shpërndanin drogë në lokalet e natës në Tiranë u godit nga policia. Prej 6 muajsh blute, krye qytetit ndiqnin Viola Bendaj, njëra prej të arrestuarave e cila merrte doza kokaine për dha hashi dhe i shiste në zonën e Ish-Bllokut. Pas ndjekjes së saj, policia arriti të mësonte dhe disa nga kodet që grupi përdorte për hashin si pica dhe fanta për kokainën. Në total u sekuestruan 650 doza cannabis sativa, por dhe 150 doza të tjera kokainë. Përgjatë kontrolleve të policisë në shtëpitë të arrestuarve, u gjetën gjithashtu dhe 1 kg lëmë tjetër cannabis sativa. Në pranga ran 8 persona, ndërsa vetëm një është shpallur në kërkim. Sipas policisë, drejtuesi i grupit është Herald Rexhepaj, ndërsa jetonte me bashkëshorten e tij Viola Bendaj në zonën e Kodrës së Diellit. Rexhepaj rezulton i arrestuar dhe në prill të këtij viti pasi sillte doza kokaine nga Kosova, ndërsa ende nuk dihet se si ka fituar lirinë.